Me qëllim shtensionimin e situatës, përfacu e si lartë i Bashkimit Evropian Josef Borrell ka publikuar tre kërkesa. Zgjedhjet e reja lokale në veri, sigurimi pjesmarje së servet të Kosovës në zgjedhje, fillimi punës për themelimin e asociacionit në kuadrë të dialogut të letësuar nga bëjeja. Profesori universitar Milazim Krasnici thotë se këto kushte mund të sielin qëtsimin e situatës, por jo ndonjë zgjidhje politike. Fatkesisht, kushtet e parashtërura kanë të bëjnë me deskalimin, pra më shmongën nga rëzikut dhe jo me zhidje racionale politike, kanë qenë për përshka këtë veprimeve të njënshme dhe absurdet të qeverisë të në veri, që nga problemi targave këndej, kështë që kjo sigurisht që siltë të deskalimi dhe pastaj të rikëthejmi përserit të procesi politik, kështë që si tila duhet të pranohen, sepse s'ka alternativi tjetër edhe e hat miftaraj nga Instituti i Kosovës për drejtësi, thot se zgjedhjet e reja do të jenë një rrugë dalje nga situata në veri. Gjdo vendim që merët bashkëpunim me partner në nërkomtar dhe cili ka për qëllim shtensionimin e situatës në veriju në Kosovës, që e këthen pasë që në sigurin në veriju në Kosovës, sigurit që do të, të eshte një rrugë dalje e dur e mirë, njërë që pastaj tipet, do të thot shansë të tipe të të mundësive që në pjesën e veriore të Kosovës të kemi një marrëveshje ku të të kishim edhe zgjedhje të, të reja për të zgjedhur do të thotë kryetaret e komunave në bazë të ligjit, por që edhe kanë legitimitet në raport me pjesën e popullatit që jeton në atë pjesë të vendit. Për shtensionimin e situatës dhe zgjedhjet e reja, kryeministri Kurti ka pasur biseda telefonike edhe me disa zyrtar amerikan. Në rast se kërkesat ndërkomtare nuk do të plëtsohen, Kosova është paralemruar edhe me pasoja që ndërlidhen me humbjen e mbështetjes ndërkomtare në proceset integruese.